APC ka siguruar videon e vrasjes së oficirit të policisë Samir Hoxha që tregon momentet nga kontrolli i policisë deri tek karatia e autorit. Nga pamjet e kamerave të sigurisë rezulton se dy kolegët e tij janë munduar të fshihen dhe kanë reaguar vetëm pas disa sekondash duke qelluar ndaj mjetit të Aldi Ramës, i cili u largua menjëherë. E gjithë ngjarja ka ndodhur 500 metra nga parcela ku efektivët sapo kishin asgjësuar 62 rrin kanabis. Qeveria ka shpallur sot nën komisarin Samir Hoxha dëshmoria të dheut, ndërsa ka akorduar ndihmë financiare për dy fëmijët e tij, të cilët do të përfitojnë 170% të pagës së babait të tyre deri në moshën madhore. Për 3 orë në Pallatin e Kongreseve janë zhvilluar homazhe në nder të punonjësit të policisë të vrarë në krye të detyrës. Pas dy ditësh debateve me Partinë Demokratike tërhiqet mazhuranca. Kreu i grupit parlamentar Taulan Balla njoftoi se komisionet parlamentare do të zhvillohen me prezencën fizike të deputetëve. Kjo do të bëhet e mundur me paraqitjen e certifikatës së vaksinimit dhe tamponit të negativizuar nga ana e deputetëve, proces që do të ndiqet edhe në seancat plenare. Ministri i Arsimit habiti sot kur tha për mediat se 78% e shkollave po bëjnë mësime turne, por pasi u pyet nga ABC për këtë shifër kaq të lartë, Evis Kushi tha se ishte një gabim njerëzor dhe se kishte dashur të thotë të kundërtën. Ajo garantoi se mësimet turne dhe orare të shkurtuara është vetëm një situatë e përkohshme prej pandemisë.